Po kur u qetësove, kujna kujt ja realisht ja dedikon këtë gol e në këtë moment të arritjes në karrierë? Edhe në zhveshtore sa jam qetësu, hala po u qetësu si kum hi brenda e kum thirr familjen. Edhe është vllavi i parë që e ka hop, Leonardi, edhe është suportuesi e baj madhi. E vërtetë. Edhe mami tani kum folë edhe me Bobin, dhe me thonë dytë, krejt familja, dhe me thonë edhe shkon gola. Zakonisht na krejt kur të, se e kena qosje me familje, i na jena shumë jena të afërt me familjen edhe lidhjen që e kena na besoj që nuk e dim vende tjera që a e kanë qashtu që jena na Kosovar. Valla se besoj. Ballkanit. Edhe për atë thash që golin familjes nuk kam kujt tjetër. Absolutisht. Kur ta di që ata janë të gëzuar shumë dhe kur ta di që prind thonë, "Valla që çika jem." S'ka ma mirë. Çika jem që s'ka ma mirë. Qaja më nal, qaja më nal. Ë.